Michel Obin i Ugandës, ky jeton në Suedi. Rundi pa. Nuk e keni vështirë të dalloni bokseret. Zaku është nga Uganda, ndërsa me brek të zeza, po të dytë janë me të zeza. Alaudin Hassani. 4 rounds à faire, tranquille, déplace-toi. Déplace-toi. Pas trop de coups, pas trop de coups. Travaille sur un ou deux coups pour le moment. Tranquille, relâche, relâche. Relâche, relâche. Monte à main gauche. Monte à main gauche, monte les mains. Je peux finir. Les hypercutes, je dis. Insuffle-toi pas. Është mas të qartë, sidomos i ka duke të gjata dhe me mjeshtri është duke përdorur goditjen kroshe dhe direkt. Travaille sur un ou deux coups pour le moment. Travaille sur un ou deux coups. Laisse-toi bien dormir. Regarde, travaille sur un ou deux coups, on a le temps. Ça suffit, tu sors, marque-toi. Pra vazhdimisht e aplikon luftën nga përsia. Obini, Crochet gauche. nga mënyrë e pazakont, pa prezencën e publikut, një teknik mjaft të përsosur e Alaudin Hassanit. Oxygène, on a le temps, on n'a encore pas une à faire. Oxygène. Décharge, oxygène. Ça suffit. Boum, boum, tu te déplaces. Insiste pas, Crochet të majtë të më tonë të shpatëlloj gardin Hassani. Hey, time, no time. Le time. Chrono. Hey, chrono. 2 minuta shkuna, 2 minuta. E pa të ndërhyrën e parë të Adea Berishës. Dhe përfundoi rundi i parë. Shumë të këndi, përsto 3 minuta të parë. Hassani, ma teknik, vazhdimisht kërkoj që ta zhvilloj luftën nga distanca, që është mirë për të, por arsye se është ma shtat lartë, i ka duhet ma të gjata, dhe e zbatoj në disa raste luftën horizontale për ta zënë në gjumë, them ashtu figurativisht Obinin, ja doli dhe mund të themi se me atë që bëri deri me tash, mendoj se ishte për një jansë më e mirë. Nga ana tjetër, Michel Obin pat goditjet e pa kontrolluara. Është bokser i cili si duket dëshiron që me një goditje të qëre e sapë me kundërshtarin, nuk lak përshtypjet të ndonjë tekniku të veçantë, mirë po megjithatë duhet të ketë kujdes Alaudini për arsye se mundet në boks ndodh shumë shpesh që
me një goditje që qëron e sapit dhe pikrish këte është duke kërkuar Michel Aubin. Pra edhe 3 runda kanë ngjerë deri në përfundim të këtij meshi me pesh deri me 69 kg. Pra kjo është kategori super welter, një ofenzive sukseshme e Alaudin Hasanit. Dhe filloi rundi i dytë. Me mjeshtit jashtëzakonshme është duke vepruar tani Alaudin Hasani. Kjo luftë nuk i konvenon Hasanit, për arsye se këte po e dëshiron Aubin, që nga afërsia ta zhvilloj luftën. Tani kjo i prëngjan rrahjes. Një aksion shumë i suksesshëm. Ofenzive vërtet e Hasanit. Dhe duket është në krizë, Aubin. Është në krizë të madhe. Ky ishte hera e parë që e përdori uppercutin Hasani. Ma tepër duhet ta përdor goditjen uppercut. Dhe jeni duke vërejtur nuk e ka gardin e mbyllur. Bokson me gardë e hapur, është e palejueshme. Nëse dëshiron të shënojë fitore. Pa kontrolluara i ka goditjet Aubin, mirë po mund të jenë të rrezikshme. Dhe knockdown, mirë po e shpetoj gongu Michel Aubinin, i cili e pat i ka goditjet mjaft e pa kontrolluara, gjuhën haptas, do me thonë nuk e përdor armën kryesore që është e tij të afrohet edhe ma tepër kundërshtarit, atë që bëri në rundin e parë. Mirë po tani tenton që me një goditje të qëroj e sapit, mirë po këte shumë vështirë ta realizoj me Alaudin Hasanin, i cili rundin e dytë bëri boks edhe më të mirë. Të vetëm në vërejtje e kam të ky bokser shumë perspektiv, mund të them tani, që nuk po zbokson me gardë të mbyllur, por vazhdimisht e ka gardin e hapur. Nga ana tjetër më tepër duhet të lëviz me këmbë, për arsye se i krijon vetë hapësinë dhe mundësi që ta zënë gjumë, të them ashtu kushtimisht, Aubinin, dhe natyrisht realizoj ato goditjet që i ka jashtëzakonisht precize dhe të suksesshme. Ky është po vërejt bokser shumë perspektiv dhe në boksin profesionist me një punë edhe më të madhe mund të arrijë suksese edhe më të mëdha. Të shohim rundin e tretë që do të na sjellë. Atë që jem duke vërejtur është se gjyqtarja jon Adea Berisha nuk është edhe shumë e lëvizshme, duhet të jetë pak më aktive në ring. Dhe tani Alaudin Hasani po demonstron teknikë të veçantë të boksit.
pika me dopt e Obinit të stomaku. Mirë po aperkati duhet përdorët për këtë. Ndërhyrje e plaks të gjyqtarës duhet t'i numërohet. Dhe këta pikrisht tani po e bën me knockdown është bokseri Michel Obin, 179 cm i gjatë, ju thash jeton në Stockholm, mirë po është në pozitë shumë të vështirë në këto qaste. Tani, atë që s'pa arrin në boks, dëshiroj ta zbatoj në mundje. Dhe kjo është ofanzivë e vërtet e Hasanit. Këtë e dëshiron Obin. Dhe kjo është gabimi i bokserit tanë, i cili dëshiron të rahat me kundërshtarin. Duhet t'i shmangët. Këto në veprimet e palejushme në boksin profesionist dhe natyrisht Alaudin Hasani në tani numëron dhe ndërprerje e kësaj lufte në rundin e tretë në fitoren binse, mund të them, nga ana e Alaudin Hasanit, i cili vërtet